Sa herë që kujtojmë dëshmoret, ne vendjehemi krenar, sepse bazamenti i ecjes dhe shtetëndërtimit ton janë pikërisht ata dhe fal mundit e sakrificës e tyre sublime, ne sot jetojmë të lirë. Kështu ta sot në akademinë organizuar në përkujdesin e kryetarit të komunës së Deçanit Rasim Selmanej dhe shoqatave të dala nga lufta UÇK-s, në 18 jetojnë në rënjës e dëshmorve, Arif dhe Qazim Dautaj nga Gegajt e Tropojes. Ne do të ndjehemi përjetësisht krenar me gjakën e tyne. Ne kemi obligim me lartësu kujtimin për ta. Gjeneratat mund shkojnë, mund të vinë, por manën menë se rruga e kohemin atje dhe kohemin mëritur. Për gjithë mund të tjenë të pandekshëm, prandaj dhe krenohemi me ta. Edhe njerë urime, lavdi të shkore. E sa është krenare familia Dauta i sot, aq jemi krenare dhe ne, që po i kujtojmë e ndërojmë sepse gjahku i tyre është udhërrëfyesi ynë më i mirë. Jemi tubuar sot në këtë akademi përkujtimore për të ndëruar kujtimin për dëshmorët e kombit Arif Shpend Dautaj dhe Qazim Hazir Dautaj nga Gegajt e Tropojes, të cilët ditën e djeshme 26 qërshor 18 vite më parë ran në altarat dheu. Si Arifi dhe Qazimi, me fillimin e vepime e lëftarake në Republikë në Kosovë, qysh në fillim u angazhuan me të gjitha forcat për të ndihmuar këtë lëvizje e cila po çonte drejt qeverisë të Kosovës. Kështu e gjore ostin me krenari që po qëndes po mirë të Dautaj, t'jenë krenari të tanë jetën, t'jenë krenari fëmija t'yne dhe brezat që vinë. Me lejoni që në emër të bashkisë të Tropoj, t'ju përshëndes të gjithë dhe që merri pjesë në të ceremoni të thjeshtë dhe kuptim plot për emërtimin e një rrugën e Deçan që sot e tutje dhe mbaj emrin Arif dhe Qazim Dautaj, në nderim të dy dëshmorëve të lirisë Kosovës. Ne vim këtu për të shprehur mirënjohjen e thellë për veprën e tyre të pavdekshme dhe për të treguar vlerësimin që ata meritojnë, pasi çdo kombi mbi qytetëruar shenjtëron martirët e vet. Historikisht ne jemi thirrur mallësia e Gjakovës, pasi kemi gjithçka të përbashkët: gjuhën, zakonin, traditën, misinë, kemi historinë dhe kulturën e të parëve tonë. Këtë histori dhe miqësi e ndaluar për një periudhë 55 vjeçare politika e shtetit shqiptar dhe jugoslav, por asnjëherë nuk u shua. Kjo u vërtetua në luftën e UÇK-s, ku shumë djemë të mallësisë Gjakovës rrokën armët dhe luftuan për krah vëllezërve të një gjaku. Por familja jonë pa desht më mbur dhe me thonë a zemat e përse thanë të tjere, ka qenë pozicioni i shpijës sot, shpija parë, njitë me Kosovën, dhe Deçani ka qenë kulla jonë e përbashkët, katët të këshpisë tonë përbashkët. Në emër të familjes, të pranishmit të kësaj akademie i ka përshëndetur Feride Dautaj, vajza e dëshmorit. Ky përvjetor dhe të jetë me veçantë për familjen tonë, pasi që emri babit tim dhe gjagjaj tim përlen gjurë në histori. Familja jonë pëndërohet me venjën e emrit të një rrugë. Nga sot, emrat të dëshmorve, Arif dhe Qazim Dautaj nga Gegajt e Tropojes, janë projecuar në plak që do të mbaj emri në rruga në drejtim të qëndrës për punë sociale këtu në Deçan, dhe ky projecim, edhe pse simbolik, ka domethënien e veçantë dhe porosin për gjenerata që të vinë, se rrugtimi për të arritur deri këtu nuk ishte as pak i lehtë.